Në heshtje lutemi sonte, me zemër të përulur, për ata që s'u lënë dritë kur bota ishte në errësirë. Zoti zgjodhi njerëz të pastër, me barrë të rëndë në shpirt. Fjalën e tij e çuan larg, mes dhimbjes, mes lotit, me shpirtit. U tallën, u përndoqën, po nuk u ndalën kurrë, se e vërteta që mbanin ishte më fort se çdo mur. Paqe mbi ju, pejgamber, dritë e rrugës sonë, me sabër, besim e lutje, na mësuat ç'është besë e Zot. Paqe mbi ju, o të zgjedhur, zë i së vërtetës së amshuar, ne sot ecim pas gjurmëve tuaja, me shpresë e zemër të mbrojtur. Nga Ademi deri te Nuhi, nga Ibrahimi me flijën, nga Musai me detin hapur deri te Isa me mëshirë e durim. Çdo hap ishte sprovë, çdo fjalë ishte emanet, por ju nuk u përkulët përballë frikës e padrejtësisë së shkretë. Paqe mbi ju, o pejgamber, dritë e rrugës sonë, me sabër, besim e lutje, na mësuat ç'është besë e Zot. Paqe mbi ju, o të zgjedhur, zë i së vërtetës së amshuar, ne sot ecim pas gjurmëve tuaja, me shpresë e zemër të mbrojtur. E mbi të gjithë, Muhamedi, mëshirë për botët, me Kuran në dorë, me zemër që falte edhe kur e lëndonin. Na mësoi dashurinë, na mësoi drejtësinë, na mësoi se forca e vërtetë është falja dhe devotshmëria. Paqe mbi ty, o i dërguari i Zotit, paqe mbi të gjithë pejgamberët, na mbaj në rrugën e drejtë deri në ditën e takimit të vërtet. Amin, o Zot i mëshirshëm, pranoje këtë lutje dhe na bëj pasues të sinqertë të fjalës së shenjtë. Salavat mbi pejgamberët, paqe mbi zemrat besimtare, derisa të bashkohemi nën mëshirën tënde, o Zot. DJ VIP Music.